në Olimpiadën e 92-s, edhe çfarë kujtime ki prej asaj periudhe, kështu ndoana pak prej prapa skenave të asaj kohë? Faktikisht, gjithë sportistët shqiptarë në kohën e okupimit, nëse zgaboj diku vitin 90-91, e largu prej ekipeve të i shtetit Jugoslav, pjesë e reprezentacionit cilit kam qenë edhe unë, me shumë gjasa për pjesëmarrjen e lojrat olimpike në Barcelonë. Normalisht në vitin 91, në mars, kom arrit një rezultat i cili ka qenë signal shumë i fuqishëm për pjesëmarrjen time në lojra olimpike, por jo vetëm. Ndoshta ka qenë një rezultat i cili ka jap shpresë dhe eventualisht për medalje olimpike në vitin 1992. Edhe normalisht kom qenë 19 vjeçar, por në atë kohë ishte trajneri i reprezentacionit e kishte potencuar që një ndër kandidatet serioz për lojra olimpike, ndoshta edhe për medalje jo më dhonë. Ka qenë një kohë jashtëzakonisht cila më kam përmbush edhe për cilën kom ndru më shku në lojra olimpike, por dihet që tani në atë kohë filloj një regjim i ashpër, një fillu në luftat një Jugoslavi, ndërsa Kosova ishte me të vërtet në gjendje jashtëzakonisht rëndëve, ashtu si kur krejt shtyllat e tjera të funksionimit të shqiptarëve të Kosovës, edhe sporti marrën vendim, normal unë kom qenë i ri, por udhëhecit e asaj kohë gjitha federatave sportive në Kosovë kanë vendosë që të largohen prej ekipit të Jugoslavisë, edhe normalisht aty edhe përfundoj gjithë shka sa i përket andrës time si garus, edhe pse une kom vazhdu me stërvit, kom ndru me marrë pjesë në lojra olimpike, por ajo pritje ishte shumë e gjartë, cilën në atë kohë ndoshta nuk e mendoja, sepse gjithmonë mendoja që ndoshta do të vizitoj ndoshta një humanitet që të lejohet sportistëve të Kosovës ndoshta të marrin pjesë si të pavarur, sepse ka raste të ndryshme kur ndonjë shtet gjendet në gjendje lufte, po s'ndodhi as në vitin 1996, as në vitin 2000, kur ndoshta ende ndroja që mund të marrë pjesë. Mandej, pas vitit 2000, them drejtën kështu me vetën time, jo më pastru, sa i përket asaj që të marrë pjesë si garus, dhe mandej punu me fillu me generata treja, ma shumë si trener, kështu që filloj ndërtimi. Nëse kështu me qenë një qytet,